Për herë të tretë po hapet konkursi për plotësim të numrit të studentëve në disa drejtime për vitin e ri akademik në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj. Për këto drejtime, menaxhmenti hotelierisë dhe turizmit, dizajni dhe konstruksionet e produkteve të drurit, inxhinieri industriale me informatik, afati u hap prej sot ku gjithsej do të pranohen 63 student në këto drejtime. Prorektori i këtij universiteti Rahim Sejdiu ka treguar se ky afat u krijua me qëllim për ta plotësuar numrin e studentëve. Shteti i Shkencave të Aplikuara në Ferizaj ka hapë konkursin plotësues për vitin akademik 2023-2024. Arsyeja është se në disa programe, kryesisht programe teknike, kemi plotësuar grupet mirë, po nuk është plotësuar numri i studentëve sipas kërkesave që kemi ose numrave që kemi akredituar në Agjencionin e Akreditimit të Kosovës, domethënë nga ministria që kemi marrë numrat. Në dizajn dhe konstruksion të produkte nga druri kemi hapë 40 vende. Në programin e menaxhmentit të hotelierisë dhe turizmit 19 vende. Në inxhinieri dhe informatik kemi 4 vende të lira. Këto ishin sa i përket nivelit studime bachelor, ndërkësh në nivelin e studime master, kemi hapur konkurs plotësues në programin menaxhmenti hotelierisë dhe turizmit që janë 11 student dhe në inxhinieri dhe menaxhimi prodhimit që tashtu 11 student. Kjo nuk nënkupton që nuk ka pas interesim në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj, sepse vetëm në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në këtu në Ferizaj, kemi patur rritje të kërkesave, mirë po kërkesat kanë qenë rritje në disa programe të tjera dhe ka numër të konsiderueshëm të studentëve të cilët nuk janë pranuar në për ato programe. Dhe tash ne do t'i ofrojmë të rinjve edhe një mundësi në këtë konkurs shtesë që besoj se do të plotësojnë të gjitha vendet e tjera. Ndërkaq për të tërë vitin akademik do të pranohen 570 student përfshirë nivelin bachelor dhe atë master. Për vitin e ri akademik në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj do të pranohen gjithsej 570 student, për të cilëve 470 janë në studime bachelor, ndërkaq 100 në studime master. Afati për aplikim fillon nga 14 shtator 2023 deri më 21 shtator të këtij viti.